Vama kret mashtrimet bëhen, lakmit bëhen për mes disa institucioneve dhe shoqatave të cilat po kryojnë lakmi. Një për ty në për të përmendi. A kështë leju më nejtë në mesin e që aty në të Big Brotherit, ti mranda, pi karakterit tantë. Kemi pas në nashta një qytetrim jeshëm të zhvilluam, po me moral baba dhe nëna ma shumë respektue, gruja nderue, e vladi është edukue, tash baba dhe nëna shumë së përrespektohen, pe vreni vetë. Gratë u sakatun të bon divorce shqiptarët, pse? Se për mes celularit po folin me laviret mryshme. A kuptove? Dhe në sjeltës edhe gratë. Facebook edhe celulari është element shumë i mirë nëse mirë përdorish, po është element shumë i keq nëse e keq përdorish. Pse? Shejtani aty ndikon. E para luftës nuk i kemi pas edhe nuk kemi bon këto të zeza. Pas luftës unë gjallë Big Brother. Vlaj madhë. Po vlaj madhë, a që ka faremën, që na mës t'i bijëm në fije. Ajo fjala madhë, Big Brother, vlaj madhë. Po pi bjerë kështu anglisht. E, Big Brotheri, a lejon ata braderat e vogla edhe ato mint element e vogla mu bo horë që është më një vend. Gjoja, ku shpi që ndron, edhe ja kanë shti në vesh popullit, në vesh i ko, jo inteligenca kombëtare, jo inteligenca, ose inteligencë e dobët kombëtare. A ka me fitu e Luizi, a ka me fitu e kushke e tjetër e femna? Olta. Olta, që ti pja dike. Pe e barim gajle një numër i konsiderushëm shqiptar Kosovë dhe Shqipëri, a ka me fitu e Luizi, a Olta? Inteligencë zhë. Në qëka ka me fitua? Edukim, arsimim, kultur, civilizim, zhvillim, teknologi, qëka ka me fitua? Që këto janë kulturat e të tjere të kënë i bjen melodist, i ngrash, gjymëtyrët, me kënë. Që kjo kënë nga ujë. Zoti ju shpëtoft o irini, Zoti ju rujt o popli jem, o popli Kosovar, Shqiptarën e përgjësi, Allah ja rujt, vatanin, dinin, moralin dhe pasurin.